Përshëndetje të dashur nxënës, mirë se erdhët në orën e sotme të gjeografisë për klasën e 12. Së bashku do të trajtojmë temën Karakteristikat humane të zhvillimi historiko-territorial I rajonit të Azisë Lindore, po kështu tiparet kryesore të urbanizimit të këtij rajoni. Në çështjet kryesore të temës së sotme do të ndalemi. Civilizimet e para kineze dhe japoneze, popujt të ardhur në rajonin e Azisë Lindore, tiparet demografike të rajonit, Po kështu, struktura etnike popullsisë së rajonit, struktura fetare, struktura vendbanimeve të rajonit, tipare moderne të zhvillimit urban. Pa u përkohë, fillojmë me çështjen e parë. Civilizimet e para kineze dhe japoneze. Rajoni I Azisë Lindore është populluar prej 2 apo 3000 vjet më parë, kryesisht në luginat lumore. Deri në shekullin e 3 para Krishtit, organizimi perandorive apo dinastive të rajonit bazohej në rendin feudal. Përmes fushatave ushtarake dhe tregtis, dinastia Han, një pamje nga zhvillimi së cilës e kemi në foto, bashkoi politikisht dhe kulturalisht Kinën. Popullsia japoneze ishte organizuar në kasta, me pushtet të trashëguar. Ndërkohë, në shekullin e 5 deri në 10, shoqëria japoneze filloi të ndikohej nga kultura e pasur kineze. Ata uazuan shumë nga kultura kineze, por ruajtën me fanatizëm kulturën e tyre. Popullsia rajonit u dallua për prodhimin e mëndafshit, artizanatin, zhvillimin e shkencës dhe bojrat e ndryshme e të tjera. Civilizimi kinez dhe japonez u formëzuan përmes përzierjes dhe ndërthurjes së kulturave me popujtë e tjerë. Dhe në foto kemi ndërtimin e murit të madh kinez, një prej mrekullive të botës antike. Popujt e ardhur në rajonin e Azisë Lindore. Pas shekullit të 13, nga stepat e Azisë Qendrore, mongolët populluan territoret e gjëra kineze. Në vitin 1523, portugezët vizituan tokën japoneze. Në shekullin e 20, armët dhe ekonomia në lulëzim e perëndimorëve u shoqërua me pushtimet si ato britanike, franceze, gjermane në rajonin e Azisë Lindore. Ndikim në rajon ka patur Rusia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në konfliktet botërore, Kina dhe territoret e tjera për e saj u kontrolluan nga japonezët. Tiparet demografike të rajonit. Siç dihet, rajoni Azisë Lindore llogaritet në 22% të popullsisë botërore. Popullsia në Kinë, Japoni, Kore e Jugut, Korea e Veriut, Tajvan dhe Mongoli dallohet për një popullsi të madhe dhe të dëndur. Normat e rritjes natyrore të popullsisë së rajonit janë të ulta, fal politikave demografike, planifikuese të kontrollit të lindjeve. Japonia shihet si një vend me popullsi në paksim dhe plakje. Struktura etnike e popullsisë. Për sa I përket përbërjes kombëtare dhe popullsisë së rajonit, janë shtete homogjene ku mbisëndrojnë popullsi mongole. Popull kryesor janë kinez, japonez, korean dhe mongolët. Pakicat etnike të cilat jetojnë në rrethinat perëndimore dhe zonat kufitare janë tajikët, tibetianët, manchut, miaut dhe ujgurët. Larmia etnike reflektohet në numrin e madh të gjuhëve. Gjuha kineze është gjuha zyrtare dhe përbëhet nga dialekte të ndryshme. Struktura fetare e popullsisë së rajonit. Përsa I përket besimeve fetare më të përhapura në rajon, gjejmë konfucianizmin, taoizmin, budizmin, jamaizmin ose ndryshe budizmi tibetian, krishterimin, islamizmin, besimin shintoist në Japoni, po kështu në këtë rajon kemi një popullsi ateiste. Struktura e vendbanimeve. Mbi 50% e popullsisë së rajonit jeton në qytet, ndërsa në Japoni 90% e popullsisë. Vendbanimet rurale janë të lidhura me ekonominë bujqësore, kryesisht kultivohet orizi. Zonat rurale janë të vendosura përgjatë luginave lumore ose në kodra për të kursyer sa ti të mundur tokën bujqësore. Fshatrat janë me përmasa të ndryshme, por mbizotrojnë fshatra të vegjël dhe me përmasa mesatare. Përsa I përket vendbanimeve urbane, gjejmë qytete me drejtim komunist të tilla si Kina, Korea e Veriut, Mongolia, Vietnami. Funksionimi tyre ka qenë kryesisht politiko-administrativo-kulturor.
Po kështu, kemi qytete që u zhvilluan mbi parimin e ekonomisë së centralizuar, me planifikim qendror dhe barazi shoqërore. Qyteti kinez në dukje është modern, por ruan me fanatizëm dhe ka kombinuar tradicionalen dhe me simbolet ideologjike. Qytetet janë më kompakte dhe më të centralizuara. Transporti publik është I efektshëm, por I mbingarkuar. Në aspektin social, karakterizohet nga stabilitet dhe integrim. Qytetet me drejtim kapitalist të tilla janë, Japonia në Korenë e Jugut, Taiwan, Hong Kong e të tjerë. Zhvillimi urban bazohet në parimin e ekonomisë së tregut, pronësinë dhe zhvillimin e infrastrukturës dhe dek të tjera. Njerëzit banojnë në hapësira të vogla, pavarësisht shkallës së lartë të mirëqenies së tyre. Tiparet e qyteteve janë, kemi qendrat politiko-administrative, Tokyo dallohet në këtë, porte, kemi qendra financiare, dallohet qyteti Osaka, po kështu dhe qytete industriale, siç është Kyoto dhe të tjera qytete me këto karakteristika. Tiparet moderne të zhvillimit urban, modernizimi dhe ndryshimi I kursit politik, u shoqërua dhe me ndryshimet në qytete. Tiparet të këtij modernizimi janë, pa dyshim, zjerimi I rrugve për trafikun më të madh. U krijuan qytete të reja për të strehuar popullsinë në rritje. U rikonstruktuan zonat e vjetra tregtare dhe ato të banimit duke u kthyer në qendra moderne. Rritja e qyteteve është si sasiore, ashtu edhe cilësore. Sipërfaqet e banimit janë të vogla, dhe godina apo apartamente, me shumë kate, po sa më shumë kompakte. Mega qytetet me ndikim kombëtar dhe ndërkombëtar janë Shanghai, Pekin, Seul. Po kështu, probleme shqetësuese mbetet mbi ngarkesa demografike në këto qytete. Faleminderit për vëmendjen, shihemi orën tjetër.